Faleminderit, është evidente që dialogu është temë e cila gjithmonë rrën kështu përmi kokat tona edhe përmi Kosovën. Edhe është e pashmangshme. Dhe kjo deklaratë e kryeministrit sot është e mirë se ardhur, sepse kjo nuk kupton që ai për herë të parë e ka kuptuar që vërtet puna e tij na është me mundu me kry marrëveshje. Edhe për këtë çështje ne jemi deklaruar publikisht po në takime me partner ndërkombëtar edhe me ndërmjetësin Lajçak, por edhe me të tjerët të shteteve të cilat i kam taku, dhe nuk kam thënë që ne besojmë që është prerogativ kushtetus, dhe obligimi kryeministit, është përcaktuar edhe prej gjykatës kushtetuse, në trajtimin e ligjit që pa të mbo për delegacionin e dialogën e për platformën në dy mandate më herët, dhe nga kjo perspektiv, ne besojmë që Zoti Kurti duhet ta merë me seriozitet dialogën, dhe të shkojt përfaqësoj Kosovën në njërën më dejnë të mëndshme, dhe përfaqësoj interesa tonë edhe të arrij ato qëllimet që i kemi. Qëndrimi jonë si Partitë Demokratike e Kosovës për dialogën është konsistent. Ne nuk kemi lëvizur nga qëndrimet që i kemi publike, vetë pas vitit bile si platforma, i kemi shpërndalën vitin 2018, në prill nëse nuk a bëjnë atë serinë e të rjezave që i patëm organizu në Kuvendin e Kosovës, se cila parti patëm fillu nga një radhë me udhëheq, edhe pastaj Zoti Veseli ka pas shpërnda atë platformë që dhe ne kemi pas të miratume në kryesinë e partisë, krejt liderve politik, duke kërku që ta plotësojnë e tjerë pa e së ndodhi. Po platforma është e njëjtë me përmbledh, është ka prej parime themeltare dhejtë ato që i qujmë tash zakonisht vijat e kuqe. Dhe ne besojmë që epilogu i dialogu duhet me arë sa ma shpejt, për dhe me sjell, njohin e ndërsjell, ku Kosova një si shtetë prej Serbisë, dhe hapë rrugë antarësimin në organizatën e kumëve bashkume, për pa e cënu teritorin e Kosovës dhe pa e cënu karakterin edhe regullimin unitar brenda Republikës tonë. E tash, besoj që gjitha partit paka shumë jemi në qëndrime dhe njëjtë. Edhe kryeministri e ka pushtetin edhe fuqin për me arrit marveshen, plus që e ka dhe një mështetit këgjatë fuqishme edhe në kuvend, edhe me presidentën, edhe në qeverin e ka, edhe pushtetin gati absolut në Kosovë, dhe ne si opozit, një marveshje që të tilë, e cila vjen kuvend në Kosovës, ne i duar të rokasim, përveç që e votojmë. Tash, a do të arri, as do të arri, unë mënoj që më varët mas shumë dhe për ti. Procesin e gocus është i komplikum, ka artë në atë punë, ma shumë sëso që ka shkencë, dhe ekipi deri tash realisht krijon ma shumë konfuzion, se sa që të lenë ty me shpresu ose me besu që kanë me pasë sukses. Qartë. Si do që ti, ne nuk kemi me pasë involvim këtë proces, ne nuk do t'jemi, nuk do t'a bojmë tim politikës ditore, sepse Kosova është dëmtu pe i faktit që munges të temave konkrete, partit që atëherë ishin opozit, temat si asociacioni edhe si demarkacioni, pa të mbo temat politikës ditore, të cilat pastaj i mbulonin gjithë shka tjetër. Dhe nëse do të ketë tendencë me kryeministrit dhe pe i qeverisë, që me këty këtë qështin dialogu në një tip të temës si jorgan, që i mbulon kërit problemet tjera, ne nuk do të bimë në këtë kurth, as nuk do të pranojmë në diska tjilë, sepse mendojmë që ajo është qështje po e politikës jashtme dhe rajonale, por temat cilat i kemi mrena vendit tonë kanë prioritet për Partinë Demokratike të Kosovës dhe ne do të mendojmë që në diskursin opozitar të ndryshojmë, duke sjell në vëmendje alternativat që ne do t'i propozojmë për çështjet të cilat i prekin jetën e përditshme qytetarëve. Deri sot nuk ka asnjë veprim të nxjerrë në kuadër të rritjes së enorme të inflacionit që ka ngritë çmimet e përditshme të mirave materiale të gjërave bazike. Dhe nuk ka asnjë veprim. Është i njëjti kryeministri që ka thonë që kur të vi unë në pushtet kanë më ulë çmimet, por kur erdhi këy në pushtet u rritën çmimet. Tash e kam pa vesh një arsyetim Facebook, jo dikun tjetër, thotë valla unë s'kam faj se ka zinxhir të furnizimit global. Pa zinxhiri të furnizimit global ka ekzistuar gjithë. Ka ekzistuar edhe para 10 vjetë, edhe para 5, edhe sot dhe nesër ka ekzistuar. Dhe normalisht ka mundësi
me pas çrregullime të çmimeve. Por qeverit, e veçanërisht qeverit e majta, si kjo që pretendon me qenë, kanë edhe instrumentet e ndërhyrjes, qoftë për periuda afat shkurta, për me stabilizu tregun, unë nuk jam favor të intervenimeve, çfarë do të qofshin ato, parimisht, përveç në situatat e jashtëzakonshme, siç mund të kemi situatë jashtëzakonshme me ngritjen e energjisë elektrike, çmimet e energjisë elektrike këtë vit, por po them për mos me zgjat vetëm këtim, do të kthehemi tek temat. Ne do të flasim për fusha, për tema sot, për shembull, nuk ka një ide që unë e shoh dikun pe kujt don qeveri, e as më pak pe ministrave për gjëç, çka më bën me disbalancin tregtar që ne kemi. Qysh ka më përmirësu eksportet e Kosovës për më zvoglu importi në ato fusha apo në ata sektor që ne kemi mundësi me pas prodhim, ose cila do t'jenë stimulimet për rritjen e eksportit shërbimeve, të sektorit teknologjisë, komunikacionit dhe informimit. Po thëmë, ka shumë fusha cilat ne duhet me i siel në diskurs ditur, që edhe ju në debatet e juja me dalë në ashta pak për te politikave ma të mëdhaja, të thëmë kushtimisht, dhe më marë me arsim, më marë me shëndetësi, më marë me qështje të cilat vërtet e ndikojnë jetën e përdeqëve njerëzve, edhe mungesa e trajtimi tyre e ka topit diskutimin politik në Kosovë, dhe njerëzit janë paka shumë pa informum, sepse në shohin neve në kuvend, ose në studio, ose në fushata, duke vull vetëm për problemet e mëdhaja. E problemet e mëdhaja nuk janë ato të cilat aty ne janë zgjedhin problemet e vogla. Flasim për problemet e mëdhaja, zgjidhje për problemet e mëdhaja s'ka asnjë. Po kush s'ka probleme? Mundi më kthyer këtu në tema të tjera që lidhen me politikën dhe me fushatën zonë. Kisha dashur të pyet në çohap të çështja e dialogut, edhe një pyetje. Po duhet të di cilë është ndrimi juaj edhe i PD-s, edhe për asociacionin, kur di që është nënshkru në kohën kur keni qenë në koalicion me LDK-n, por edhe për mini Schengenin Ballkanik. Këto janë tema me cilat Kosova dhe të marrë drejtëm, dhe janë jashtë zakonisht të rëndësishme. Pastaj këto nuk mund të përfundohen vetëm nga qeveria. Kur dihet edhe pse ka një shumicë të votave, pa tjetër duhet një unifikim, qoftë opozitë edhe me qeverinë. Cilë është qëndrimi juaj në këto tema? Pa dyshim që për temat e mëdha duhet me pasë qëndrime të parafruara, pozitë dhe opozitë. Ne kur kemi qenë pozitë, kemi pasë gjithmonë këtë qasje. Bile tek pjesa dialogut, asgjë nuk ka kalu pa raportim dhe koordinim të ish kryeministit Thaçi, në kohën kur ai ka qenë kryeministër, me opozitën. Edhe atëherë opozitë kryesisht ka qenë lëvizja kjo Lidha Demokratike e Kosovës, por në fund jemi dakordu dhe jemi votu. Me një kohë ka qenë Aleanca, udhëheci delegacionit ka qenë deputeti, atë kohë deputet i Aleancës, Blerim Shala. Edhe jemi mundu me kriju që atë farloj sinergjie, edhe në kohën kërë ishim me koalicion në kohën e Zotit Haradina i Sikriministrë. Si do të qoftë, tash duke qenë opozit, unë e shprej ga dëshmërin që dhe ne kam panë edhe ma erët, që për temat të ndërënsis nacionale me i përafru qëndrimet. Pra nëse Zotit Kurti arrin një marveshje, brenda asoj kornizët cilën e përmenda, normalisht që ne do të mështesim, sepse është objektivi përbasht dhe qëllim për Kosovët. Por asociacioni, me qenë se pyte konkretisht, nuk mund bëhet në asnjë formë tjetër përveç si pas vendimit gjykatës kushtetuese.